Dhe më rikthyer sërish në studion ABC Live. Dhe në fakt në këtë momente do të largohemi paksa nga realiteti politik. Do të tregojmë tek ju një histori që duket sikur është histori njerëzore, është histori shumë frymëzuese, është një histori sakrifice dhe force mbi të gjitha. Shqipëria ka qenë një nga shtetet e cila I është përgjigjur thirrjes së Shteteve të Bashkuara për të strehuar dhe ndihmuar afganët të cilët u detyruan të largohen nga Afganistani për shkak se në pushtet erdhën talebanët. Në Shqipëri besoj gjithë secili është hasur me një familje të tillë apo me individ të tillë, me persona të cilët tashmë kanë filluar të ndërtojnë jetesën e tyre në Shqipëri. Por çfarë ndodh? Ka nga ato gratë të cilat kanë gjetur forcën për të ecur përpara. Në këtë momente do të tregojmë një histori të 4 grave të cilat kanë vendosur që në qytetin e Lezhës, më saktësisht në Shëngjin, sepse aty jetojnë për momentin, të hapin një biznes. Ka një biznes të tyre, bëhet fjalë për një restorant. Nuk e di se çfarë gatuhet, nëse ka të bëjë me gatime tradicionale afgane apo jo. Në këtë momente ne do të kemi lidhje me 2 nga zonjat, të cilat I shohim edhe në ekran, edhe pse janë 4 të cilat janë sipërmarrëse në këtë biznes, ne do të kemi vetëm 2 prej tyre, bëhet fjalë për Walwalën dhe Mariam. Mund të më korrigjojnë nëse I kam shqiptuar emrat e tyre mirë apo jo. Gazetari jon Gjergj Figuri nga Lezhë do të na asistojë në këtë lidhje, në këtë intervistë drejt për drejt së bashku me përkthyesin, por fillimisht dua t'i përshëndes të 2 vajzat. Përshëndetje nga studio ABC Live. Hello from ABC Live. The presenter is saying hello to you. Hello, thank you for having us. Faleminderit po na mirëprisni. Është shumë kënaqësi për ne që të promovojmë zonja të cilat gjejnë forcën për të ecur përpara dhe është një shembull kaq I mirë për të nisur një jetë të re në Shqipëri. Fillimisht më thoni, dua të fokusohem tek hapja e restorantit. Ka një emër restoranti juaj? Do you have a name for your restaurant? Yes, our restaurant name is Kabul. Kabul is the capital of Afghanistan and Shëngjin is here in Albania. Emri I restorantit quhet Kabul Shëngjin. Kabul është qyteti I Afganistanit nga ne vim dhe Shëngjin qyteti që po na mirëpret. Cila ka qenë nga vajzat, nga zonjat që ka pasur idenë për të hapur këtë biznes në Shëngjin? Kush e ka pasur idenë e para për këtë sipërmarrje të re nga ju? Who was the first one to have the idea to open the restaurant here? Well, it was the idea of both of us. We were just planning to start our work. Actually, first we thought we can open a parlor shop, and then we came on walking by the beach, so we saw that shop, it's empty, so we thought it's a chance to use it as a restaurant. So the idea of this shop was from both of us. Të dyja ne po mendonin kur erdhëm këtu menduam që si të fillonim të rindërtonim mirë, të ndërtonim diçka. Menduam të hapnim një dyqan rrobash, por pastaj duke ecur përgjatë Bregdetit, pam restorantin këtu që ishte bosh dhe vendosëm që nga shumë ideale për të filluar punën tonë. Kështu që ideja na erdhi duke ecur bashkë rreth Bregdetit. Dhe në fakt është një ide shumë e bukur që në një vend të huaj, tashmë ku ju jetoni edhe punoni, për të sjellë edhe tek shqiptarët gatime tradicionale nga Afganistani. Tani na thoni pak, unë di dhe kam informacion që gatime tradicionale janë ashaku dhe balan, nëse shqiptohen në të tillë forme. Mund të na thoni pak ku përdoret ashak, në përdasma, në gëzime familjare? It's a good idea to have this restaurant here. As far as I know, the president is saying, I know that Afghan traditional food is ashak and balan. Can you please tell us where ashak is used and where balan is used? Okay, so ashak and bulani is a traditional food of Afghanistan. Bulani is used as an appetizer, and sometimes they use it as a meal. Well, it really depends on the preference you give. And about ashak, Mariam will say. So ashak is also our traditional food. We mostly cook in Fridays or when we have some guests. But most of the people like it because it has no oil. That's why it's better for them. So bulani, kështu shqiptohet gatimi tradicional, është më shumë një appetizer, një ushqim hapës, por ka njerëz që përdorin edhe si pjatë kryesore, ndërsa ashak është një gatim I cili përdoret për festa, ditëve të premta ose kur kanë miq.
Kështu që afrohet përshkrimit të dasmave. Kjo është një formë shumë e mirë prezantimit me kulinarin afgane, po nga gatimet shqiptare, tradicionale shqiptare, momenti që keni ardhur në Shqipëri, cili është gatimi juaj preferuar shqiptar? It's a nice way to present the Afghan food, but from the Albanian food, what do you know? Which was the first food, the Albanian food you met when you came here? Well, actually, we haven't tried any Albanian food so far because in the place we are living, it's all seaside and it has only seafood, as I have mentioned before. So I have only tried pirashti. One morning, I and Maria went to a cafe in Lezhë and we tried pirashti that was so delicious. It was, I don't know if I can pronounce the name. Yes. How is pirash? Maybe? It was a great and it had Nutella inside. Brioche. Zonja thonë që këtu ku jetojnë këto restorante gjithë gatojnë vetëm për prodhime deti, duke qenë se janë në Shëngjin, dhe nuk na ka rasti të provojmë gatime tipike tradicionale shqiptare, edhe pse prodhimet e detit janë tradicionale shqiptare, nuk është se kjo nuk i përjashton nga tradita. Ne kemi dalë vetëm në qytet me Lezhë dhe kemi provu brioche, që na është diçka interesante dhe e veçantë, që si kemi provu në Afganistan. Dhe ka shumë në fakt gatime tradicionale shqiptare që janë shumë të shijshme dhe ja sugjeroj edhe vajzave që ti provojnë. Tani t'ju pyes pak, ju me anglishtën duket sikur i keni shumë mirë marrëdhënie. E flisni rrjedhshëm gjuhën angleze. Ju përpara se të vinit në Shqipëri keni studiuar në Afganistan, në mos gaboj Walwala ka studiuar për psikologji, ndërsa Mariam ka qenë mësuese anglisht atje apo jo? It looks like you speak very good English. Your relation to English is very good. What was your study in Afghanistan? I think one of you was a psychologist and the other English teacher. And I was English teacher, but I was studying economy. And yeah, so I have learned English in some exchange camp. I went to Turkey and India, so for learning English, and those programs were from our office. That's why I have learned English like very well. I can speak well, and I have studied psychology back in my country. It was on my national language, on Persian language. So I haven't studied my full in English, but I have learned English beside myself. Mariam ka qenë mësuese anglisht në Afganistan, pavarësisht se degës së dinit sa ka qenë ekonomi. Kurse Walwala ka studiuar psikologji në gjuhën pashtun, por gjatë disa programeve të shkëmbimit në Turqi dhe në Indi ka mësuar anglishtën dhe e ka ndihmuar shumë për të mësuar anglishtën. Përpara se të caktonim intervistën, unë kam komunikuar me Walwalën, edhe në fakt ditën e djeshme më ka kërkuar një shtyrie të intervistës për shkak se nëna e saj ka qenë pak pa qef, ka qenë pak e sëmur. Por me sa duket situata është stabilizuar, uroj që nënat gëzoj shëndet plot në këto momente që flasim. T'ju pyes pak, ju jeni në Shqipëri me familjarët tuaj, keni ardhur me familjen, apo është ende një pjesë e familjes që jeton në Afganistan? You are here with your families, or do you have still parents living in Afghanistan? I left my parents and my brother behind. They are still in Afghanistan, and this is the point that makes me very disappointed. Like you're leaving a part of your heart in a place where there is no nothing is clear. There's nothing is clear what will happen to a country. So it was a good decision for me in my life, just choosing to come alone in here because I was the only one who was eligible to evacuate, so I couldn't bring my parents and brother. So I have only my parents and brother back in Afghanistan, and I am really very worried about them, and this is the only thing which makes me like kept me grounded, and I feel I should do something, and that's why I'm working hard to help them at least. Familjen kryesisht e kam në Afganistan, ata nuk ishin të lejushëm për të dalë nga Afganistani. Është shumë vështirë të lash një pjesë të shpirtit atje, ku asgjë nuk është më e qartë, asgjë nuk dihet se çfarë do të ndodhe nga sot nesër.
ne na kanë ngel vëllezërit, babai, andaj dhe unë prandaj edhe zgjodha të punoj që të paktën të mundohem që të ndihmoj sa të pak ata që kanë ngel. Po besoj kanë komunikim të vazhdueshëm, si arrin që të lidhen me ta? In that situation, I was supposed to choose half of my family, and we came here. I came here with my family, but not the full family. My 2 sisters and 2 brothers are still in Afghanistan in really bad situation. So this is I'm really worried about. Edhe Mariam ka ardhur vetëm me gjysmën e familjes, sepse I lejoi të sillte vetëm gjysmën e familjes, dhe 2 vëllezër dhe motra e saj kanë ngelur në Afganistan. Të lutem nëse mund ta pyesësh, si arrin që të komunikojnë me familjarët atje, dhe çfarë I tregojnë ata për situatën në cilën ndodhen? Do you communicate with the families back there? What means of communication you use? And what do they tell you about the situation there? So we can just communicate with them through a phone, and they always say there's no work, there's no money, the situation are not good. Yeah, we communicate with them daily, and the point is the people are not now worried about security. They are now worried about what they eat. People are starving, there is no work, and money has been blocked for more than 6 months. So it's, I don't know, this situation is severe and very tough. I don't know how we can come over it. But inshallah we will do it, and we hope so. We are positive, and everything will be okay one day. Për të komunikojnë me telefon çdo ditë. Ne komunikojmë çdo ditë. Njerëzit atje tashmë nuk sigurohen më për sigurinë e tyre. Siguria ka kaluar platë të tyre. Atje tashmë po diskutohet mbijetesa. Të kemi çfarë të ham në darkë. Kjo po na shqetëson shumë, na merakos shumë, sepse nuk po e kuptojmë askush se sa do zgjasë kjo periudhë. Atje janë bllokuar nga I ftofti tashmë thotë, edhe nuk ka as punë, nuk ka as para, dhe është një situatë jashtëzakonisht e vështirë që edhe ne na lën gjatë kohës të merakosur. Unë kuptoj që gjatë gjithë kësaj periudhe të paktën vajzat kanë pasur një qetësi, po themi, për të marrë veten nga gjithë ajo sa ndodhi në Afganistan në muajt e verës. Për kaq periudhë të gjatë kohore kanë mundur gjithashtu që të informohen, ndoshta të lexojnë në shumë media shqiptare, botërore, media flas në të gjithë botën, se si e kanë pasqyruar atë që ndodhi në Afganistan. Unë dua të ndalem pak tek figura e gruas, sepse është përfolur shumë për sa I përket ardhjes në pushtet të talibanëve, ku do të kishte kufizime lidhe me të drejtat e grave, rolin që ajo do të kishte në familje, në shoqëri dhe jo vetëm. Ju jeni vajza të shkolluara, pra keni pasur një jetë shumë normale në Afganistan përpara kësaj periudhe. Keni vijuar studimet, keni pasur një punë, realisht është ajo që pasqyrojnë mediat për sa I përket figurës së gruas, si ka qenë roli I saj në shoqëri më herët? I hope, she's saying that I hope that you had time to recover at least, to find somehow peace of mind during the time you are here. Since you are well-educated women, I think that you've been reading all this time the media, the international media presenting the situation in Afghanistan. My question is about the role of women in the Afghan society. How do you expect, how do you see what will happen to the woman role in the Afghan society? Actually, nowadays women are staying at home all the day. Even they cannot go somewhere without their husbands or their brothers. So that's the situation, that they think that like they're in jail, not in their country, not in their homes. So well, I think this is not only for ladies now. As I see, both women and men are suffering in Afghanistan. So all the men are as well, like they are jobless, they don't have anything to do, and the ladies as well. So I think equally all of the Afghans are now going from a very dark point and from a dark period.
So especially then to ladies, like you are not able to obtain your basic rights, like if it's education, if it's going out, if it's even going for shopping, you have to have someone with yourself, you have to have a man, a brother, someone with yourself to do what, to go out. So actually this situation is disheartening, and we don't know what will happen. And the destiny is not clear, but we hope that one day everything will be all right. We are positive, and like you see, we have came from a situation, we went from a trauma, but we still never give up. So we start working in here, we start our own restaurant. So I know all Afghan ladies are brave enough and bold enough, they will overcome this situation as well. Atëherë, gratë në Afganistan për momentin nuk kanë asnjë të drejtë. Ato edhe për të dalë nga shtëpia për të shkuar në një dyqan për të dalë për një shëtitje duhet të kenë se s'ban një mashkull të familjes me vete. Është më keq se një burg, është edhe në shtëpi edhe në rrugë më keq se në një burg. Por kjo situatë nuk është e keqe vetëm për gratë. Situata është e keqe edhe për burrat. Burrat nuk kanë punë, nuk kanë me se sigurojnë jetesën. Është një nga pikat më të errëta në historinë e popullit afgan. Sidoqoftë, gratë afgane janë gratë forta, do të dinë si të mbijetojnë dhe ne shpresojmë që ashtu siç ne kemi hapur restorantin do gjenden mënyra për të mbijetuar dhe për të kaluar këtë situatë e cila është jashtëzakonisht e vështirë, jashtëzakonisht e zezë për popullin tonë. Ndoshta për ndihmuar veten tuaj, për ndihmuar dhe familjarët që jetojnë në Afganistan, të paktën për nga ana financiare, ju mendoni se mund ta zgjeroni biznesin e restorantit tuaj në momentin që flasim, jeni 4 gra sipërmarrëse apo jo, dhe jeni të katërta të cilat merrni me menaxhimin, dikush gatuan, dikush shërben, aty ka klient vetëm nga Afganistani dhe është më e thjeshtë për të komunikuar, apo edhe kur vin klient shqiptar, ju duke qenë se flisni anglishtën, mund të komunikoni me ta. Edhe nëse mund të pyesim për stafin, jeni vetëm ju të katërta apo ka edhe të tjerë? So you are 4 women managing this restaurant. Is your clientele only Afghans, or do you have also Albanian clients coming in here? Yeah, we are 4. So three of us are sisters, not me, except me, the 3 others are sisters, and they are from one family, and most of our clients are, as well Afghans, as they are missing their food a lot, and as in a result that we are staying, that all Afghans are staying, we don't have kitchen, and we are not able to cook the food. So, ne jemi 4 gra që menaxhojmë këtë lokalin, 3 janë motra dhe vetëm Valvala nuk është motra e tyre. Klientat kryesisht i kemi afgan, sepse afgan u mungon ushqimi i tyre, por jo vetëm fakti që mungon ushqimi, por edhe fakti se në restorantin ku ne porrim nuk ka një kuzhinë të mirëfillt ku të mund na me gatu dhe ato detyrohen të dalin të hanë jashtë. That's why they are missing their food a lot, and they are coming a lot to our restaurant. But yeah, so we have Albanian customers as well as foreign customers. Many customers from Kosovo and from Albania. They are coming and they are loving our food a lot, and they are saying it's cheap and it's delicious. So like it's an honor to be to serve them. Por përveç klientëve afgan, padyshim që kemi edhe klientë shqiptar nga Kosova, si edhe të huaj, të cilët vinë dhe e pëlqejnë ushqimin tonë edhe për faktin që është i lirë, të gjithë habiten për çmimet e lira që ne kemi, dhe na forgëzojnë dhe kjo na bën ne që na jep zemër që të ecim përpara. Pyes pak nëse kanë një lidhje gjaku, apo janë thjesht shoqe, Mariam dhe Valvala, ndoshta bashkë me vajzat e tjera, apo jeni njohur me njëra tjetrën në momentin që jeni hasur tek vendi i strehimit, tek rezorti ku jetoni prej disa muajsh? Are you relatives also with the sisters? No, her mom was back in Afghanistan, my colleague at my office. We just knew each other from the start of this journey, from the start of Albania journey.
Atëherë, 3 nga gocat e motra, kurse Valbala ka qenë kolege në zyrë me mamin e gocave në Afganistan. Dhe me gocat është njohur vetëm kur kanë nisë evakuimin, kur kanë filluar këtë rrugtim, janë njohur me gocat dhe çfarë rrin bashkë. Janë, do të thënë, një pjesë ka pasur njohje më herët, ndërsa me vajzat, po. 3 janë motra, kurse Valbala është kolegja e mamit të 3 motrave. Dhe kur janë nis bashkë dhe aty janë njohur. Çfarë ndodh mes tyre? Kanë krijuar tashmë ato komunitetin ku mund të rinë bashkë, rrinë vetëm me njëri tjetrin, apo janë socializuar, janë integruar edhe me qytetarë tjerë cilët janë shqiptarë dhe jetojnë në Lezhë, në Shëngjin, apo nuk e di, diku tjetër në Tiranë, kanë ardhur ndonjëherë në Tiranë? So what's happening with the community here? Are you socializing also beside the Afghan people? Do you have Albanian friends in here? Do you meet other people here? Have you been to Tirana, to Shkodra? Actually, yes, we have some friends from Albania, and we've been to Tirana as well. But we have planned to go somewhere else as well, like Shkodra and other places. And as I see our friends who are from Albania, they are so hospitable and they are so kind. Ne kemi edhe miq shqiptar dhe kemi lëvizur, kemi shkuar së bashku edhe në Tiranë dhe kemi planifikuar të vizitojmë edhe qytete të tjera në Shqipëri dhe buzëqeshja e vajzës tregon se miq shqiptar janë shumë të mikpritës dhe na kanë respektuar shumë, na kanë bërë të ndjehemi si shqiptarë. Mua më vjen shumë mirë për këtë gjë. Paktën vajzat e kanë provuar, kanë edhe periudhën e verës kur ka fluks turistësh në vendin tonë, edhe në një vend bregdetar siç është Shëngjini, që ka turista patjetër edhe nga vendet tuaja, por sidomos nga qytete ndryshme të Shqipërisë dhe nga Kosova. Çfarë mund të themi për këtë njohje të këtyre kulturave të ndryshme, të karaktereve njerëzore të ndryshëm? Po. Sigurisht ne jam dhe të bëjmë një intervju. Komuniteti afgan shigje ka pas sezonit të verës dhe nuk kanë ardhur që në gusht. E kuptoj. Ende nuk e kanë krijuar po besoj kanë pasur mundësi që të takojnë njerëz të ndryshëm, si u duket mikpritja shqiptare. Ka ndonjëherë përveç kësaj anës tjetër të monedhës që ka ndonjëherë sjellje të shqiptarëve që ndoshta ato nuk janë djerë komode ose i shohin çuditshëm? The other side of the medal. Have you ever noticed that are there people here who's been seeing you strange, or you've noticed that people are bad behaving towards you? You've seen like strangers, since many people here. This is a touristic resort, and people are coming from all over Albania and all over the world here. No, actually, like they have always treated us so kindly, and people are so kind. I'm not saying only on Albanians because I don't know who is Albanian and who is foreigner. So that's why but whenever we see anybody from outside, they are waving and they are smiling to us and they are being kind, and that's what means a lot to us. So I haven't had any experience of bad behavior here. I don't know my one. I haven't seen it yet as well. They have always good behavior. Ne jemi këtu, u bën disa muaj tashmë, dhe ne takojmë njerëz të shumë që vinë për të vizituar plazhin dhe ne nuk është se dim t'i dallojmë kush është shqiptar dhe kush është i huaj, po të gjithë na sillen mirë, të gjithë na buzëqeshin, të gjithë na përshëndesin dhe ne jemi ndjerë shumë mirë deri tash. Akoma nuk kemi pasur raste që dikush të jetë sjell në mënyrë të papërshtatshme me ne. Është shumë e bukur kur e dëgjojmë këtë sjellje të shqiptarëve ndaj personave. Jemi mikpritës, e kemi këtë tipar dallues si popull. T'ju pyes pak, unë e di që një pjesë të familjes, një gjysmë të zemrës tuaj ju e keni ende në Afganistan, por do donit, mund të them, ëndra juaj më madhe, apo për ta konkretizuar projekti, qëllimi është që dhe ju të bashkoheni atje me familjen, apo do t'ishte mirë që gjysma juaj e familjes nga Afganistani të vinte dhe t'jetonte në Shqipëri? So now I know that half of your heart is back in Afghanistan, half of your family is back there.
Can I ask you about your projects? What your projects are? Do you plan to go back sometime? You hope it will get better and you join your families back in Afghanistan, or maybe bring your families here, or some other plan? Well, I think for now, I'm trying to get them out of Afghanistan. But yeah, I promise it's my homeland. One day, if everything's getting all right, so I have been educated for years just to serve my community. So for sure, I will go back. Për momentin thot, unë po përpiqem me gjitha fortat që të nxjerr familjen time nga Afganistani, sepse situata nuk është e mirë. Por sidoqoftë, ëndra ime dhe synimi im është një ditë të mund të kthehem, sepse unë jam edukuar, kam bërë shkollën, që t'i shërbej komunitetit tim dhe do të doja që një ditë të kthesha dhe të mund ta vija në jetë këtë ndërtim. Po Mariam, çfarë mendon? Mariam? In this situation, it will be better to take him out of Afghanistan, if it's here or somewhere else, at least out of Afghanistan. But how will I say it? When Afghanistan became a better place, a peaceful place, he will go back. Dhe ma jam të njëjtën gjë thot. Për momentin thot ne po përpiqemi që familjen të nxjerrim nga Afganistani, qoftë në Shqipëri, qoftë diku tjetër, po të jenë diku të sigurt. Dhe normalisht shpresa jonë është që Afganistani të kthehet në ditë më të mira dhe atëherë të mund të kthehemi edhe ne dhe të kontribuojmë për ta ndërtuar. U shpresoj që të bëhet më e mira për vajzat dhe të plotësohen ëndrat e tyre, por ky realitet me sa duket me të mirat dhe të këqijat e veta duket se jeta vazhdon. Dhe t'ju pyes pak si Valvalën edhe Mariam, e kanë menduar ndonjëherë që qëndrimi për një kohë të gjatë në Shqipëri mund të bëjë që mund të krijojnë edhe familje këtu, mund të ka gjasa që mund të dashurohen me një djalë shqiptar dhe të krijojnë familje këtu? As it seems, it would take long to realize your dream for going back to Afghanistan. A little quick to you, have you ever thought that maybe someday you will create family here, you may fall in love with some Albanian boy and create family here? Well, actually not yet, and we have came here by a promise, like they told us you will stay in Albania temporarily, so we will soon take off to US or maybe any other country. So I haven't thought about that, and we are not in the situation of thinking about creating family. So we have came from a trauma, from a very dark background. So for now I don't have any plan for future of for creating family. So for now my only goal is to assist my family back in Afghanistan. It's again on me that I do not decide for now to help my own family. So it's my work for now to help my family and the rest of my family who live in Afghanistan still. And it's my passion to help Afghanistan for now. Për momentin, gocat nuk mendojnë që të krijojnë familje, nuk na ka shpërfarë në mend një gjë e tillë, dhe sapo po kalojmë një tonë të jashtëzakonshme, qëllimi jonë vetëm për momentin është që të ndihmojmë familjet që të nxjerrin familjen nga Afganistani. Pastaj ka edhe çështja tjetër, sepse ne na është premtuar që ne do jemi përkohësisht këtu dhe kjo nuk na bën që ne ta shohim Shqipërinë si një vend ku do të vendosemi para fat gjatë dhe të mendojmë për të kryer familje këtu. Sidoqoftë për momentin, ëndra jone vetme është të marrim të nxjerrim familjet nga Afganistani. Unë e kuptoj, por të lutem përktheja pak vajzave që ndonjëherë këto punët e zemrës nuk është se janë të planifikuara dhe nuk kanë afate kohore. But she's saying that sometimes the hard questions do not have plans and do not wait for plans to realize. Well, we cannot say anything about that. So if it means to you or if it means to be for you, so it will come to your way. So I don't believe for now anything like this. I don't know. Valvala thotë nëse është shkuar që të ndodhe, le të ndodhe mirë se të vi, por ne për momentin as nuk na ka shkuar mendja fare në diçka të tillë. Po, dhe ne djemë shqiptarë, thuja Valvalës se edhe Mariamit i kemi shumë të mirë, kështu që do t'ishin të mikpritura si nusa në Shqipëri. Edhe diçka të fundit, jo, mund t'ja përkthesh këtë, mund t'ja përkthesh. She said that also the Albanian boys are
are very kind and very nice. So you have to know that you are welcome as brides in Albanian families. Yes, they are, but we are not in that mood or that situation. Whatever it comes, whatever it happens, if it happens. Yeah. Pra çfarë të ndodhi, le të ndodhi, është e mirë pritur. Kështu jemi dhe ne të këtij mendimi. Kam dhe diçka të fundit. Mariam, e kam dëgjuar të shprehësh një dëshirë tënde për të bërë ambasadore. Dhe unë them vetëm diçka që ambasador dhe përfaqësues më të mirë të një shteti dhe konkretisht Afganistanit jeni ju, të cilat edhe pse ndodheni në Shqipëri, keni mundur që ta prezantoni dhe përfaqësoni sa më mirë shtetin tuaj, duke qenë të suksesshme edhe pse në kushte të vështira për ta nisur këtë jetë e re. So, Mariam, I have heard that you express your wish to become an ambassador someday. But I think that the best ambassador of a country like Afghanistan is you, young ladies with dreams and with the passion to build things, to make things even in hard situations. Yeah, it's hard to be an ambassador, especially in this situation, but I try my best to work on for having a peaceful Afghanistan, and it's my passion to help them. Of course, we never give up, and everyone should stay on their foot, and they should stand, and they should work on their country, work for their people, to serve them, and it's really good for me to be an ambassador for my country. Dhe është vështirë që tashmë edhe të ndrojmë që t'jeni ambasador. Por sidoqoftë, kjo ëndra ime për të qenë përherë përfaqësuese e vendit tim, për të punuar për vendin tim, për të ndikuar që të gjithë të ngrihen në këmbë, të gjithë të thonë fjalën e tyre, të mos kenë frikë, do vazhdoj gjithmonë. Se më aq sa mundem është kënaqësi që unë mundem me qenë sado pak një ambasador e vendit tim. Unë ju falenderoj për këtë bashkëbisedim kaq të bukur me dy vajza, të uroj që ato të kenë një fund edhe më të lumtur se sa Mariam Xho dhe Laila tek filmi, tek libri i Khaled Hossein, një midjej vizullues. Ju uroj një fund sa më të lumtur dhe t'ju realizohen gjitha ëndrat, dëshirat tuaja për të bashkuar me familjen dhe për të vijuar një jetë sa më të lumtur. Përshëndes gazetarin Gjergj Figuri nga Lezhë, gjithashtu edhe përkthyesin që na asistoi në këtë intervistë. E di që ka ndonjëherë pak vështirësi kur bëhen këto intervistat në distancë, por ne ja dolëm më së miri. Ju uroj shumë sukses vajza dhe që pas daljes në ABC Live ditën e sotme, kam përshtypjen se do ju shtohen edhe klientët në restorantin tuaj. And since today, I hope this serves also as a publicity for your restaurant and the clients will become more here. Thank you so much. Thank you so much for having us in this show, and yeah, obviously, so faleminderit. I've learned that word a lot. Thank you so much. Shumë faleminderit që na mirëpritën në shfaqjen tuaj. Ato thon faleminderit edhe në shqip, sepse është fjalë që tashmë e kam mësuar. Dhe unë uroj në fakt që të ketë dhe shumë fjalë të tjera që ato të mësojnë në shqip. Faleminderit Gjergji, falenderojmë edhe përkthyesin gjithashtu, ju urojmë punë të mbarë. Përfundojmë këtu këtë intervistë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.